Ju kemi pyetur në rrjetet sociale. Liria për ju është të vendosësh në lëvizje pasionin që ke. Të bësh çdo gjë që dëshiron. Të shikosh video pa fund. Liria është hapësirë. Liria së pari është mami një shoku tim. Është edhe të jesh pa komplekse. Është dituria që ke. Liria është interneti pa limit. Për Alp Telekom, liria është të qëndrosh gjithmonë i lidhur me botën dhe me miqtë e tu. Paketa Super 1000, përfito 20 GB internet si dhe plot minuta SMS. Alp Telekom, me ju të parët.